njeriu i lidhur pas sendeve më shumë se sa pas njeriut. Fenomene që po i ndodhin shoqërisë sociale. Megjithatë, unë mendoj që janë disa rrugë që e para njëherë që të themi për këtë për Shqipërinë. Mua më vjen mirë që sidoqoftë kemi qenë në vendin e 85, kemi arritur në vendin e 80, kemi bërë ca hapa mbrapa tani në këtë sondazhin e fundit, për fat keq. Është edhe çështje perceptimi, duhet jemi të vërtetë, sondazha janë, nuk matet lumturia. Lumturia nuk tregojnë, nuk peshohet në kandar. Barem e si janë pyetur, ka njerëz në një moment caktuar që t'jep një për... Pastaj ne si shqiptarë përgjithsisht e kemi dhe atë mendojmë ndryshe nga që flasim ndryshe nga që mendojmë. E kemi këtë gjë, kështu që unë gjithmonë kam dyshime për sondazhet tona. Ja të ta përforcojmë këtë habin që ke, ne kemi bërë një sondazh edhe për publikun që i pyesim çfarë ju bën të lumtur dhe kemi vendosur disa përgjigje si arritjet personale, marrëdhënia me të tjerët, paqja shpirtërore apo parat. Dhe përgjigjet janë të shumta, po ato që mbizotrojnë dhe që vijen, pra kanë një mërus më të përbashkët, janë paqja shpirtërore. Pra, shqiptarët e kuptojnë, nuk është ai prototipi i vetëm materializmit, por e kuptojnë që paqja shpirtërore është ajo që vërtet ty të bën të lumtur, se lumturia dhe gëzimi ndoshta janë dy gjëra që ndryshojnë. Shiko, unë e thash pak për para, kështu që të dalojmë, qefi është i qastit, kënaqësia është qik me gjatë, dhe kënaqësia të afron më afër lumturisë. Kur je i kënaqur, mund që të kalosh dhe tek lumturia, por, se njeriu mund të bëj qef edhe duke vajtë në lokal, në klub tani, dhe i këput një dy dopjo me qofte atje dhe me kështu dhe thua, jam i kënaqur, jam i lumtur, ikën i lumtur. Është tjetër gjë kjo, kurse koncepti i lumturisë është një koncept më i gjerë, është më i qëndrueshëm. Pra, më i vazhdues. Dhe më gjatë lumturia, profesor. Ajo varet nga rrethanat, varet nga, sepse natyrisht një nuk më është gjithmonë crescendo. Lumturia në një farë mënyre është bashkimi çasteve të lumtura. Pra, në një moment caktuar larg Zotit të ndodh një fatkeqësi, s'mund të jesh i lumtur. Ajo ndërpritet. Megjithatë, ideja është lumturia është një ndjenjë e cila mbahet edhe nga faktorët e tjerë shpirtëror, po shpirtëror po janë të lidhur me materiale. Për shembull, në një moment divorci si e i lumtur, apo jo? Hajde të kapim këtë duash, sidomos gratë divorcuara, sepse natyrisht papunësia edhe divorci janë dy komponentë të rëndësishme që i bëjnë gratë pa lumtura. Kudo? Po në shoqërinë shqiptare akoma më shumë, sepse gratë e shoqërisë shqiptare janë akoma një kategori që janë më pak të punësuara, apo jo? Dhe niveli divorcit është që shkarkohet, siç e dini, për këtë arsye mbi gratë. Edhe burrat besoj, profesor. Edhe burrat. Pa, shikoj, nga divorci, megjithatë, përjetimi emocional i femrave për divorcin është më i madh. Është i vërtetuar që është më i madh. Tash unë të them që ka edhe femra që tani mëkatojnë ndryshe dhe i kanë ndryshe perceptimet. Punë ngatërruar është kjo punë, por sidoqoftë, statistikisht më shumë e ndjejnë ato. Papunësia, po s'mund të jesh i lumtur kur je i papunë. Jo vetëm thjesht se nuk sjell të ardhurë në shtëpi, se e zëm që edhe je i papunë, po ke të ardhurë, po vetëm të mbyt vanitetin. Mirë, po vaniteti është antidot, është kundërshtim i lumturisë, nuk mund të jesh i lumtur. Ke ndërprer lidhjet sociale, konfliktet në familje. Për shembull, ju e dini që familja shqiptare sot, për fat të keq, është bërë një vatër e rëndësishme e konfliktualitetit, e dhunës, e konflikteve, e dhunës verbale, psikologjike, për fat të keq, deri edhe abuzimeve seksuale. Po, kjo është e vërtet. Bile, unë do të thosha që një nga gjërat tregusit e lumturisë në shoqërinë shqiptare janë tronditur dhe do tronditen akoma më shumë nëse situata në familjen shqiptare do vazhdojë të jetë kjo, që është sot. Nëse ontologjia e familjes, funksionaliteti, struktura e familjes, lidhjet e brendshme sociale, tutkalli social i familjes, nuk do vazhdoj të përmirësohet, që do thotë, nuk do investojmë sa duhet për familjen, që nga shteti, politika, qeveria, shoqëria, shkolla, të gjithë, atëherë do thotë që nuk do kemi nivele lumturisë. Do rritemi në indeksin. Unë nuk e di ku mund të jesh i lumtur nëse je i lumtur në familje. Po azi më që ku ti mund. Çfarë që të ndodhi? Shko ku të duash. Po aty do vish. Pra në një farë mënyrë po rregulluam familjen dhe ta ndjejmë vetëm të lumtur, atëherë do të jetë dhe lumturi, shëndeti dhe lumturia e shoqërisë.